Mirë mbrëma të gjithëve, faleminderit që keni ardhur në këtë orë të vonë. Jemi këtu për të treguar qëndrimin e Partisë Socialdemokrate lidhur me menaxhimin e pandemisë. Si fillim, ajo që ne mund të shprehim këtu është që ne nuk jemi kundër masave të qërisë në tërsi, për shkak se jemi të vetëdijshëm për gjendjen e rënë të pandemisë në Kosovë, por një prej masave që kundërshtojmë fuqishëm është ora policore. Si që dini, kjo orë policore është vendosur shablan, që nënkupton që qeveria Kurti nuk është që asë që ka menduar më gjatë për të bë një masë e cila do t'ishte shumë më adekuate. Dhe ajo që ne besojmë është që paradigma e kësaj qeveri është disiplinimi. Kur paradigma e një qeveri është disiplinimi, ajo është rënë rrugën për një narrativ e cila do të qënë drejt të një pushteti autoritar, njërënon, po në anën tjetër më shumë se sa kjo drejt perceptimit dhe bët kuptimit që qytetari i Republikës është turm dhe turma duhet kontrollohen nga lartë. Pra pa një debat hapur, pa një diskutim, pa një vlerësim të nevojës së masave, ka ndodhur kjo. Ajo që është tutje që ne besojmë që është shumë rëndësishme, kjo qeveri i vendosi masat vetëm pasi që u sigurua që u zgjedh presidenti i Republikës së Kosovës. Po të kishin me rëndësi jetën e qytetarit të Republikës Kosovës, kjo qeveri e ka pas, si që deni, prioritetin numër 2, që është në pandemisë. Dhe nuk do të i duhin 2 javë për të bë analizë të situatës, do të merë të vendime. Jo rastësisht, një ditë pasi që zgjedh presidente Vjosa Osmani, janë vendosur masat dhe 2 ditë pas janë hirë në fuqi. Pra kjo të regon që qeveria Kurti nuk e ka rëndësi jetën qytetarit të Republikës Kosovës, asë shëndetin publik, por i përdor ato si pas asaj që i konvenojnë. Jo rastësisht, ne sot e kemi quajtur këtë daldi në fushat, sepse dini se si është silur qeveria Kurti për gjatë fushatës, më falni partia e Kurtit dhe qeveria Hoti dhe gjitha parti tjera politike, dhe tani kemi thënë që është masa izoluste shtënguse për qytetarit. Duke u nisur që qeveria Kurti pretendohej të ishte një qeveri e majtë, barazia do të ishte thelbi i saj. Ajo që ka një sot përshojmë është që qytetarët janë të barabartë vetëm për balë masave shtërnguse izoluse. Sa i përket çfarë do masë tjetër të shtetit, i cili do duhet të kujdesej, të ndihmoj, cilin do grup shoqënor, nuk kemi asgjë. Ju sot e keni pa një konferencë të ngushtë, të ministrit Vitia dhe të ministrit Murati, të cilët dolen në konferencë për shtyp dhe nuk thanë asgjë. Krejt që ka thanë është që do të diskutojmë në të ardhmen për masat dhe ndihma tjera. Një problem tjetër që besojmë që është shumë i rëndësishëm, duke konsideruar gjithmonë deklarimin e tyre si subjekt i majtë, refuzimi i vaksinës nga shteti shqiptar, përkasi Shqipëria, është një mas e papërgjegjshme. Mos harroni që bota perëndimore po vuan nga një sistem i pa drejt në thelb që është kapitalizmi, dhe sot bota përëndimore i ka sinu dy gjëra. E para, ata po vaksinohen në masë për veti dhe solidariteti është në zero. E dyta, për shkak se nuk kemi liberalizim të patentave të prodhimit në masë të vaksinave, bota përëndimore po vuan. Është qartë që bota tjetër të zonë Kina dhe Rusia janë duke përdore vakcinën për çështje të diplomacisë dhe të tjera, por refuzimi i Kosovës, i cili është i vetmi vend në rajon, që ka marrë vetëm atë dozën e vogël, e cila shkon për gjitha vendet të cilat janë të varfra, është krejtësisht politik po ashtu. Mos harroni, zoti Kurti, në kohën kur mendonte që do shkon në zgjedhje, i dërgoi SMS kryeministit Edi Rama, i cili po ashtu ngut me një përgjigje shumë të shpejtë për shkak nevojës zgjedhore në anën tjetër, dhe sa po u sigurua që nuk do shkoj vendi në zgjedhje në Kosovë, i refuzoi ato. Pra, gjithçka po rregullohet rreth pushtetit, jo rreth qytetarit. Një problem tjetër është që masa duke qenë të përgjithshme, jo të përshkallëzuar, jo të diversifikuar, jo të kategorizuar, nuk i ndihmon qytetarit të Republikës së Kosovës. Pra, ne besojmë që masa duhet trajtohen karshi nevojës për preventiv, por edhe jo duke dëmtu sistemin ekonomik. Besoj që ju tashmë e dini shumica, si kurse në krejt bot, edhe në Kosovë, në kohën kur disa biznesë dhe qytetarë janë varfru dhe janë në rrezik, disa të tjerë janë pasuru dhe janë forcu.
Kështu që edhe kjo tregon që nuk kemi qeveri të majtë, nuk kemi qeveri e cila kujdeset për qytetarin dhe ka në synim qytetarin dhe jetën e tij, por po ashtu një qeveri centriste dhe kjo e kuptimson qëndrimin tonë shumë të rëndësishëm që krejt ministrat e sektorit të ekonomisë, financave janë të djathtë. Dhe ata nuk mendojnë asgjë për të tregut, asgjë për stabilitetin financiar dhe për këtë arsye gjitha masat janë masat të cilat praktikisht në fund përgjithsisht e kanë imut fortin. Kështu që ne shprehim shqetësimin tonë duke pas gjanin e rënë me pandemi, që masat nuk janë të duhura një pjesë të tyre, dhe po ashtu shprehim shqetësimin tonë që kjo mendësia, e cila më mund mirë më mirë të themi paradigmë, e cila është disiplinimi i qytetarit, është i rrezikshëm për shkak se do të përfaqet në mënyra të ndryshme dhe sa herë që një qeveri e trajton qytetarin e vet si turm, e cila duhet kontrollohet, jo të bashkëpunoj me të, ajo paraqet rrezik. Tani nëse dikush për juve ka ndonjë pyetje, un jam i hapur. Mund të isha keni marrë leje për këtë aktivitet, më shumë keni kaluar orën policore apo? Ne besojmë në konventën e drejtave të njerëzit, e cila e po ashtu e garanton e drejtën e asociimit. Pra është e drejtë universale, e drejta për me asocu. Në radhë të parë, në radhë të dytë, si gjithmonë Partia Socialdemokrate ka bërë kërkesë qarshi Ministrisë Punëve të Brendshme për leje të aktivitetit dhe të stafit të saj politik. Në të gjitha qeverit, edhe në qeverin kurti ne, kemi të vërtit, sinqert, edhe në qeverin hoti, ne kemi marë gjithmonë brenda 24 orëve përgjigje që stafi me pas leje për shkak të aktivitetet politike. Qeveria kurti 2, si shpesheni që kanë rrungë nga qeveria kurti ne, për shkak të mbështetjes më të madhe qytetare, arroganca është rrit, ne nuk kemi marë përgjigje. Kërkesa është dërgudje, dhe do të duhet të kishim një përgjigje nga Ministria e Punëve të Brendshme që aktivitetet politike që janë të rëndësishme dhe duhet të zhvillohen të kemi leje, me qenë se nuk kemi marrë leje, ne nuk mund të nënshtrohem kurtit, nuk duhet të nënshtrohem kurtit, dhe për këtë arsye ne në mënyrë simbolike, pa rreziku jetën askujt, siç e shënojnë gjithë aktivistët jemi me maskë, dhe ne nuk jemi të interesuar dhe as nuk jemi të papërgjegjshëm që të rrezikohet jeta e asnjë qytetari. Por në anën tjetër nuk guxojmë të mos e sfidojmë, mos të shprehim paknacin tonë dhe alarmin për atë në të cilën po kalon shoqënia. Policia është këtu çfarë bëni mendoj mos ta përfundosh konferencën. Po policia është dashur më kujdes për sigurinë tonë dhe me përcjell aktivitetin, me u shpërndar në atë gjithë nëpër shtëpi. Ne si qytetarë të Republikës i respektojmë masat, kemi shpreh paknacin tonë politike, kemi marr paraqit leje në polici jo për aktivitetin sepse si që thash, kjo është e drejtë universale, drejtë asociimit dhe protestës, por aktivitetit politik si Parti Socialdemokrate është përgjithsi e qeverisë dhe e ministrisë të jenë korrekt. Kështu që ne nuk kemi ndaj punë me polici, ne pas këti aktiviteti do vazhdojmë në vëshpia tonë. Po, besoj që është rëndësishme me kuptu edhe çfarë do intervenimi policisë sonte, qofta edhe me ndaj dënim të masave, do të ishte edhe hipokrizi edhe në instrument të policisë Kosovës. Dhe më falni qeverisë Kosovës, sepse ju e dini çka kanë bërë parti politike. Kanë marrë tubime me qindra, mija, me mira njerëz, me dhjetra mira, dhe kjo situatë sot është këtu. Cili do policë që sonte këtu? E që guxon me denu cilin do qytetar që është mbledhur këtu që nuk e rrezikon jetën askujt. Absolutisht është vetëm shërbëtor i qeverisë kurti. Ne e kryjmë aktivitetin, shkojmë të shtëpia. Nëse ata duan të bëjnë, është përgjegjësi e tyre. Por tini të qartë, nëse sot policia vepron, është absolutisht polici e cila ndikohet nga vendimet, sepse në krejt Prishtinën, në krejt qytetet e Kosovës, jo vetëm që s'ka vepru policia gjatë zgjedhjeve, që ka qenë e obligume, por mos harroni, i ka kujdes për tubimet, i ka rujt politikanët e gjitha partive pa dallim përfshi edhe kurtin që sot e kryeministë. Kështu që është përgjegjësi e tyre, ne jemi qytetarë, ne nuk nënshtrohem as ndaj policisë, as ndaj pushtetit dhe as ndaj qeverisë, por në jetën tonë private gjithmonë i respektojmë. Në aktivitetin tonë politik kemi qëndrime politike. E pse vi kundërshtoni bashkë këto masa me që mas fushatës është rrit numri i të infektuarve dhe spitalet janë të stërmbushura? Është mirë me dëgju çka thash, nuk po i kundërshtojmë masat, po e kundërshtojmë një masë në veçanti dhe po themi që është e papërgjegjshme që qeveria e cila ka pas prioritetin numër 2
të ketë vetëm një vendim për masa izoluese dhe asgjë tjetër sa i përket krejt spektrit tjetër, pej vaksinimit e deri të çështjet ekonomike. Kështu që ne këtë po e kundërshtojmë, për këtë po ngrehim vëmendje dhe mos harroni. Ne jemi arrestuar në fillim të fushatës, pikrisht të një slogani që kemi shkruar, për tubimet, për partit tubime, për qytetar dënime. E kemi ditë që këtu do të vinë. Edhe zoti Kurti, edhe zoti Hoti, edhe Haradinaj, edhe Hoxha dhe secili prej tyre e kanë ditur që këtë po bëjmë. Asnjë shpërndarje e virusit nuk do të ndodhte këtu. Kështu që ne po bëjmë diçka që do duhet bënin secili. Dhe besoj që këtë kemi mirë kuptimin edhe të juaj, edhe të policisë, edhe të mediave, edhe secili. Faleminderit shumë për kohën. Shihemi në aktivitetin tjetër. Se doa publikës, na nuk kemi kur gjo në kryma kërëtës. Hajtë në... Jo, ma jo, ma së në dënime. Ne ju dërgojmë, pas të një. Jo, ma në fërëtës. Natën e mirë. Natën e mirë.